A je kanë me vizitu kullën e Eiffelit? Po. Edhe qysh të ka do? Shumë bukur. Ne kena ndreq, e ke po? Po në Lipjan, po. Zilfien, për një Zilfien e lupite për që keni miradi. Je viens de Kosovo en fait, la Kosovo c'est parfait, vous venez, il faut pas regarder les télé tout parce que c'est tout panique. Përshëndetje. Përshëndetje. Nga jeni? Nga Prishtina, në fakt. Pi Prishtina, që sa ditë jeni n'Ulqin? Që 3 ditë, në fakt. Që 3 ditë. Je kanë edhe vitin e kalum? Po, çdo vit jam. Çka ka ndru për vitit kalum? Shumë. Do po thojnë janë shumë ma lirë çmimet, do po thojnë shumë ma shtrejt çmimet, do po thojnë janë njëjtë, kur kush në tije, së një të rani e. Shumë mirë, shumë korrekt, unë jetoj në Francë, fal. Po? Njëjtë çmime si në Francë, si këtu njëjtë, fal. Bonjour, oui, pas de souci. Do me thonë ti pi Francës kjo? Po, pi Francës, Po krahasimi me Francën, çmimet në Francë dhe çmimet këto qysh janë? Kjo korrekt. Do me thonë një picë, një margaritë i ki këtu, do me thonë 8 euro, atje ki 9 euro. Do me thonë 1 euro ma lirë se në Francë. Qashtë. Po në Kosovë një picë margarita është 7 euro. Bravo, qashtë. Këto është 8 euro, edhe 1 euro vend turistik. Qashtë edhe shijon detin, krejt shumë korrekt. Do me thonë çmimet nuk janë ashtu qysh po thonë njerëzit. Qashtë. Që sot ku je në Francë? Jam që 15 vite në fakt. Që 15 po. vite. Në Kosovë janë çdo vjet? Po. Çka ka ndru Kosova edhe Franca? Franca kus mirë, krejt, po na bojnë krenar sportistat krejt. Po, edhe olimpiad mirë, super. A je kanë me vizitu kullën e Eiffelit? Po. Edhe qysh të ka do? Shumë bukur. Ne kena ndreq, e ke po Po në Lipjan, po. A e ke pa? Po, shumë mirë. Veç ti shko ma bukur, aty për me shit hekra. Ato ka duk për gjënate, na? Jo, mirë, mirë, mirë. Mirë, me kapacitet, kjo shkon ka dal dal, apo Jo, kena me po na Po, qa është ka dal, ja. Kjo shka po thot. I kena marrë një zilfien, për një zilfien e lupite për që keni miradi. Ajo, ka thot kam jam bo projektin e kullës Eiffelit. Ne kena bo mini kulla Eiffelit, po ajo kena me bo. Grand, ui. Çdo ditë pi qesmi ujë të rrinë. Ashini. Ajt, I love, respect. A për na thu frëngjisht, Po. unë e foli shqip, ti fol frëngjisht, edhe bojna pak si fani. Po. Thuj, ju jeni Kosova Info, ju përcjelli edhe Kosova është vend i mirë, unë ta përkthej tani, hajt. Je viens de Kosovo en fait, la Kosovo c'est parfait, vous venez, il faut pas regarder les télé tout parce que c'est tout panique. Jo gardeni, gardeni që kua, Voilà, c'est la madame, voilà. Madame, po hajna bo. Oui, c'est ça, on mange tout. Isha shë On a shumë parfait. jo maca, jo s'ka maca, këto madame. Oui, tout madame, mademoiselle tout. Mademoiselle tu, Oui, c'est ja, ça. mademoiselle tu, valla. Ta ha zemrën, t'rujt Zoti, Edhe juve, faleminderit gjithë, shumë. E ju të dashur miq me Mazel tu, shkojna me diçka tjetër, e Kosova Info ju informon për çdo gjë.